Ure, Stavro, po që është vajti ai takimi mbrë me Adzonjën, me Ketin? Dhe balofshë? Mirë më vajti, më tha je përpjekur, je burri mirë, tha, po e dua me leshë. Me leshë? Burrin e dua me leshë, tha. Dri, po që do me leshë ajo në këtë moshë? Me leshë, pa leshë, bere qave si ta keshë. Po, kështu më tha, di unë ashti unë. Greu. Greu. Greu, të temë. Po të ngrije. Greu, do vem në i vënd, të temë unë. Qarë është kjo? Po të bërna? Spitali është kjo, e? Por, po nuk ha morti ashu, po ke me arë të mbyllë është të solete që t'kare që në klasë 6. Qarë? Hajtë të doktori. Si e një? Si ka luat? Me se mund t'ju ndimoj? Si e zotrate? Me lesh për këtë zotrin. O, pa tjetër, kaloni që nga zyra këti. Pa tjetër. Urdoni, urdoni. Do po bërne të shmuri. Shumë mirë, shumë mirë. Atë, t'ju bëj një pyetësor para se të fillojmë? Nuk kemi kohë për pyetje ne, po vazhdo direkte procedura se u fjua këti këti. Pa bëj një pyetje, Xhaj. Po, më thuaj. Do m'hap një kokën ju mua, a? Po, jo, mor Xhaj, jo, ne do të marim rënjën e flokut nga diku tjetër në trup, dhe do t'a qojmë këtu kuske. Po, s'kam në trupun e më qose këti, nuk kam as lesh. Të japu lesh të i gjokës. Jo, Kristaj, meri, jo, Kristaj, meri, 60 vjetë shokot i doktor, meri ka allan, meri këtu. Po s'esh nevoja o gjati se ja marim këtu nga anash, këtu nga mbrapa dhe jam djelim. Do të bëjmë ne ty kaqurelës do të bëjmë. Po s'ka me teknologjia që jo dhe të bëjmë. E shto mi marrës pëmrat më radhë, ore ti Stavro, ta një për qëri. Jam gati, po qik shpece, mos ma me njeri atë kjeti. Njeri gati, po hajtë. Sa ke orën o shok? 65. Wow! Stavro! Unë! Sos vërtet? Po! Uishtë të kanë gjerë si Sabjani? Si Sabjani ishtë? Tu më një leshë shumë! Ja, po hajde, kemi ikim, se duha të akoja të Ketin! Ua! Se më ne marën tjerët! U shta më nërë ma të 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 Ue, gjëjmë atë sën dhe o s'ka. Si, da gjëjmë, orë si. Do t'a gjëjmë qëke. Si, ku që nga me i mashkull tjetër. Ma, i që nga qose për vete, more. Ure, mot ka thënë me lek, ajo jo me lesh se ti zgjon. Qarë bëri? Perdi. Hajde ora dhe me të qojmë lesh, të marim lekët se lam lesh. Jo, dojmë bau, shi si kam nashim, kam qef nashti. A, të pëlqej, dhe? Qenë shumë. Mir, hajde t'i apin kafe, se mu i dhrove shumë. Andej. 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 Andej.